Deri në 18.000 persona në vit trajtohen në klinikën psikiatrike në QKK. Ata trajtohen në kushtet që ka kjo klinik, ndërsa që faktorët për këtë sëmundje, sipas drejtorit të kësaj klinike, Shaban Mecinaj, janë të shumtë. Kanë prejardhje, domethënë, biologjike, trashëguese, po edhe këtu ndërlidhen vazhdimisht edhe faktorët social, faktorët psikologjik dhe të tjerë, të cilët ndikojnë që të paraqitet një çrregullim dhe ai të merr shpesh rrjedh kronike për çka duhet të trajtim më gjatë në klinikën tonë. Në kuadër të klinikës psikiatrike në QKK është edhe kujdesi intensiv në të cilën trajtohen pacientë pa vullnetin e tyre. Raportet e hapura të cilët ofrojnë këtë shërbim kanë mundësi që të praktikojnë klinikën. Pacientët të cilët trajtohen pa vullnetin e tyre kanë pas vetës edhe përcjellësit. Sipas Mecinajt, kushtet për trajtimin e këtyre pacientëve janë solide. Sa i përket kushteve, mendoj që kushtet janë solide, bazuar në rrethonat e përgjithshme dhe në aktualitetin në cilin jetojmë. Mendoj që në aspektin teknik, të hapësira dhe të ambientit, pacientët e kanë një ambient mjaft të pranueshëm, është një ambient mjaft mikpritës në klinikën e psikiatrisë, po ashtu edhe stafi është mjaft i trajnuar dhe ofron shërbimet e veta, mendoj, mjaft cilësore profesionale. Pacientët që trajtohen në këtë klinikë mund të jenë të referuar edhe nga mjekët familjar, pediatrit ose edhe nga vetë pacientët.